përfaqësuesja e lartë po i thirrë në kuvendin e sotista dhe prohoritje të raportit të Rusisë. Kuvendi të Kosovës si ka Rusia edhe mysafirët të shajnë në fyej të Mas luftës unë ka me ndu se ka me lullzu këtuhja. Sa herin e ka me ndu a me ne këtu a me shku, po qysh me shku vendin te me du. E me bo me shku duhet me punu, s'ka kush bon se fa për mu, sistemin duhet krejt me ndu. Veze kjerin për me dor edhe me boqef, me boqef. Lëshon muzikën mos e ndalë deri në mëngjes, në mëngjes. Të grejt, qka ke këtu ke me ilon, si mër me vete, anena. Haroj e leje termin stres, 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 stres. Mos u bon vez veseli, a ke vesh ti meni. Ditën kafe t'uj pi, e t'uj netën se vdali, kështu se kia të Gjermani. Jo, jo. Qipë ditën kafe t'uj pi, e t'uj netën se vdali, kështu se kia të Gjermani. Jo, jo. Mos u bon vez veseli, a ke vesh ti meni. Ma mirë me vo shyret, se me vo kia met, se ndryshe nuk peqet, jo, jo. Ma mirë me vo shyret, se me vo kia met, huqina këtor, pa kasa vet. Ma mirë me vo shyret, se me vo kia met, se ndryshe nuk peqet, jo jo. Ma mirë me vo shyret, se me vo kia met, huqina këtor, pa kasa vet. Ma mirë me vo shyret, se me vo kia met, se ndryshe nuk peqet, jo jo. Ma mirë me vo shyret, se me vo kia met, huqina këtor, pa kasa vet. Ma mirë me vo shyret, se me vo kia met, se ndryshe nuk peqet, jo jo. Ma mirë me vo shyret, se me vo kia met, huqina këtor, pa kasa vet. Se ndryshe nuk peqet, jo jo. Ma mirë me vo shyret, se me vo kia met, huqina këtor, pa kasa vet. Ma mirë me vo shyret, se me vo kia met, se ndryshe nuk peqet, jo jo. Ma mirë me vo shyret, se me vo kia met, huqina këtor, pa kasa vet.